Ardhja e kryeministrit Edi Rama në turin paraelektoral në Veri të Shqipërisë, përveç premtimeve me qëllim të rrëhiqen antarësisë, ka qenë edhe promovimi i deputetëve, duke dashur edhe një herë që të dëshmojë se deputetët e qarkut Shkodër janë pranë zgjedhësve. Përveç Mimoza Afizit, e cila nuk ishte e pranishme në këto takime, mirëpo kryeministri Rama zbuloi një tjetër fakt që për vendin tonë është tronditës. Deputetë që nuk dinë as të lexojnë, ndonë se kanë vite që zhvasin poste si me Partinë Demokratike, ashtu dhe me Partinë Socialiste. Deputeti i Malësisë së Madhe, Paulin Sterkaj, nuk ka ditur të lexojë përpara kryeministrit. Të ndodhur në njësinë administrative Xhexhan të Pukës, Rama i tha deputetit Sterkaj që të shpërndante njëra nga certifikatat e pronësisë, por në fakt deputeti ngeli në klasë pasi nuk diti që të lexojë. Paulin, si deputeti qarkut, je keq me sy edhe unë të ndihmoj unë këtu. Këtu e ke. Gjok, gjon, frok, leshi. Ky është një rast flagrant, skandaloz dhe mbi të gjitha spak i denjë për përfaqësimin e Malësisë së Madhe në Parlamentin e Shqipërisë. Deputeti që premton zhvillim punësim, por në fakt nuk di të lexoj, jo ka qenë befasuese edhe për vetë shefin e qeverisë, i cili në sikletë është munduar që ta kaloj këtë moment, e kësa është detyruar që ta lexoj vetë emrin e shënuar në certifikatën e pronësisë. Gjok, gjon, frok, leshi.